Epa më vijagush, më vijaduat, më gade në u, më gade aduat, më pashin, o, ki mund ka pasi, ka nuk ku zime si, në gjele pe jakon si bagin mund. No, e fom gjenjo që fom ka me mashe apu më domi. Më me mbakun sa më nge, më gade më vijme tu ne më bawe sa më gjenjë. Sa kom më dhe me, lu bagin me me abem. Abis se gjithu më kone mak mëgjë, u e dhe një sa di pi më dhe rëme, li pa dhe rëme ave mak mëgjë rapu se gjithu, pasi ma në të të kon sa më në. E pon si piti kap din lot bo ala? Ha, u e sa, dhe më sin të fe kezë më koze ave, sa më buhet më përdomi. Ke? No, sa më baka kite lali, sin kite lali kone mëse dhe një ma uzu. Më ma në gjithu kom la, më bap kite lu e më, më fon të disparet. Et puis, il vient pas au mec, mais sur lui.